Përshëndetje miq të ndërruar. Kohë më parë në ambientet e komunës në Deçan, në patronatin e kryetarit Bashkim Ramosaj, është bërë promovimi i librit A Shqipni mos thuj Marova nga autori Bajram Gashi. Në manifestimin promovues morën pjesë dashamir të fjalës së shkruar, veprimtar dhe artist nga Gjermania, Zvicra e vende tjera. Monografia sjell portretin e rapsodit Dervis Shaqa dhe të grupit artistik kosovar, i cili ka vepruar në Rashbull e më qerë në Shqipëri. Për më shumë, ju ftoj të ndiqni kronikën në vazhdim. Organizuar nga shoqata e intelektualve në Deçan, evenimenti i promovimit të librit A Shqipni mos thuj Marova nga autori Bajram Gashi u zhvillua në ambientet komunale nën patronatin e kryetarit Bashkim Ramosaj. Manifestimin e madhështoi pjesëmarrja e familjarëve të personazheve të librit që kishin ardhur nga Durrësi dhe vise tjera shqiptare si dhe eletrarëve. Prezantuan historian e studios, artist të skenës, rapsod e këngëtar, ardhur nga të dy anët e kufirit. Diplomati Islam Lahuka, publicisti Idris Zeqiraj e të tjerë. Nga Istogu morën pjesë përfaqësues nga klubi letrar Podguri si Zeqir Mehmetaj, Sadik Bicaj dhe Nuradini Meraj, pastaj përfaqësues të medjave e të kulturës dhe të shoqatës së intelektualve të Deçanit. Autori Bajram Halil Gashi, librin A Shqipni mos thuj Marova, ja ka kushtuar rapsodve shqiptar Dervish Shaqa e dhe Moshneziri si dhe grupit artistik kosovar. Evenimenti letrar nisi në tinguj të këngëve të Dervish Shaqës dhe të grupit kosovar shoqëruar me vargjet e poetit Mendor Thaqi. Ters, qudit nisht gjithë ram. Isa në bol, dervishi, demushi, ademi, po të gjithë me një emën, emigrant në tokë e në shtit vetë. Në mendje mbeti për jetë dasme e thaqve, se zbrastin e kontorve nuk e plëtsoj kush, a ditë e sot, qudit nisht. Adem Lushaj pasi falenderoi poetin Mendor Thaqi për pozin kushtuar Dervish Shaqës, Demoshnezirit dhe Adem Ramës theksoi. Më Shqipni, më thuj Marova, së në Deçanin në bashku Shqipnia dhe Kosova, për ta promovuar librin A Shqipni të autorit Bajram Gashi që kushtuat legjenda të folklorit shqiptar dhe grupit kosovar të Rashbullit. Me këtë këngë, rapsodët dhe minjohur, Dervish Shaqa dhe Demoshneziri, tregojnë se historia jonë kontare, asë sa është krenare, është edhe dhimshme. Nga se vujqit tonë e prioritet kontar, janë në zdo periudhë të historisë. Torturat serboslave ishin të vazhdueshme, deri në eliminimin fizik të zdo shqiptari. Torturat dhe vujqit e vitit të 50-ta, që njët si kohë Rankovicit, kanë detyruar shumë shqiptar të ikin nga trojët e veta për të gjetur sfem ku tjetër pas në shtetin anë. Këtë fat e kishim mësuar edhe figurat markante nga Deçani, si që në rapsatet Dervish Shaqa dhe Demoshneziri, si dhe bashkëvendës i tyre Nacional Demokrati Adem Rama. Pastaj drejtuesja ftoi në foltore një numër personash që mbajtën kumtesa, falënderime e përshëndetje. Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në promovimin e librit A Shqipni nga autori Bajram Gashi. Promovimi i sotëm është në përkujdesin e kryetarit të komunës së Deçanit, zotëriut Bashkim Ramosaj. Ndaj, në cilësinë e zotit të shtëpisë, e ftojmë për një fjalë përshëndetëse.
Kur e flitet për tërgërshaqen dhe moshnezirin, në kujton dy dimensionet jetës tonë. Në dimensioni parë, sa vështirë ka qenë jetë atikur, sa zërshme ka qenë me jetu dhe me vëprunë këtë plan. Dhe dimensioni dytë, që është dimension krenarie. Jemi në një qytet të vogël, në një qytet që nuk ka pas zhvillim ekonomik të theksuar, mirë po në një qytet që në historinë e tinaj, në çdo përpjekje, në çdo lëvizje, ka njerëz të kryesorë televizion dhe kontore të qërësës kontore shqiptare. Të tillë kanë qenë edhe rapsodit dërveshaqa të moshnezirit, e kur këta i përkujtojmë, kur për këta kemi festival tradicional, ne i përkujtojmë të gjithë rapsat brezin e tyre, edhe në Andobren, edhe Senukën, edhe Barushdodën, edhe Bilal Arifin, edhe Demramën, edhe gjithë tjetë. Dhe në tërko, ne mburim edhe me komunitetin artistik të Komunës Deçanit për pjesën që këta kanë artistët kërësorë të skenës shqiptare në Kosovë, thuj atë që pjesa dërmuese kanë qenë nga Komuna e Deçanit. Libri Bajram Halil Gashit që po përurojnë sot është një libër që shtrihet mes monografisë dhe kujtimeve, mes dëshmisë dhe evokime personale, me dhënë orale dhe arkivore, të ngritura mi i përvojnë e jetës e të librave, të historisët faktografisë, të gojdhaneve dhe rëthimeve të besushme. Umor vesh, libri në fjallë ka një temë bashkë, dy dojnët e folklori shqiptanë, dy anët e kufirë Shqipërisë shtetërore, që nga titulli dhe nën titulli jepën të dhëna se kemi të bëjmë një libër që do të tretojë me ngurë historinë, jetën e dërveshasës dhe dëmushnezit dhe jo vetëm të tyre. Ah, Shqipëni Mësuj Marova vjen si moto, si simbiozë e bashkimit kombëtar, po dhe si përshkrim i travajëve të kohës, andej e këne kufirit, ashtu si është e vetë konga të dërveshasës, kur të aktheva Kosovështinën e lashbore zjetatimin. Libri Bajram Gashit në kullën e madhe të historisë është një frenzi prej nga bëhen bashkë vuj që e liria, kënë nga pushka me jivën në përjeshëm atërë sot ashtë Shqipni Mosuj Marova se gjemtu halajnë gjallë. E frima e gjallë nuk është si të në bakë ma mirë se kështu si jemi sot. Duke kujturë e dëshmon me fjallë vepra si kjo Bajram Halil Gashit, ju falim deri. Nga kodre rashbullit, mbikuaj prej resh, ka përqenjë kufirin dhe hynë mbi disnesh. Vau, qishin këta burra menur prej bajraku, i kish lindur kënga dhe huta prej qarku. Plisi bardh mbi krye, sa bukur ju rika, sepse dhe i vdekur, a i sërish këndonë. Për krati me Rusia, Syla dhe Shabani, gurë prej mozaiku që student të bani. Kanë kaluar mote në ndokën e qetë, por sharkidja juaj sërish ndes rëfet. Lëndinje më të gëmë. Që në nisje kam ndjekur nga afër punët 5 vjeçare të Bajramit, autorit të këtij libri, me vlera mbarë kombëtare. Kujtoj fjallët e para të ti, në bazë botimit të librit një shekull në ove dijes, kura i po thotë. Du me shkrua diçka mbi dhe vishajtjen dhe moshnezirin dhe grupi Kosovar, sepse edhe unë jam kanë pjestari grupit. Në rinin time jam mrit në prehrin dhe këngë të tyre, në odët e burëve dhe në koncerte. Autori jo pa qëllim është burën në këtë temën dhe element tradite, kulturë, arsimore, politike, lushtarake dhe edukative shoqërore, pasi atyri jeshin të gjitha problemet e jetës, deri tek fejesa dhe pajtimet e gjagjeve. Këto vërtet janë simbole të këngës krishtnike, të gjithë, jo vetëm të sezonit, të gjithë shqiptare. Ishin talente të për të rallë, edhe unë nuk të të ndaj edhe me Rushën, sa ishte
po them, në që kemi ndim edhe një herë, Dervishi edhe Demushi në kallën, po aq i madhe, po aq e talentuar, edhe e papërsëritshme, ishte edhe Mirusha. Unë si qëta që kam ndjerë gjithë festivalet të Kosovës, por në që kemi ndim edhe një herë, mënyrë si si këndonë të i grupi rëshbohet, mënyrë të qonë Dervishi, mënyrë se si kërcen të valet e zonës të Mirusha, nuk e kam parë në asë një festival. Ese nuk marët aktiviteteve, si do që të këndonë të grupi i rëshbohet, do t'ishte pa tjetër një fragment shumë i shkurtër i valet shpatave që hynë vajzën me si nda. Sepse këto të tre nuk ishin të rëshbullit, nuk ishin vetëm të zonës duj, po vërtet janë një përfaqësim tepër i rralë, mënyra si të nojshin, mënyra si përfaqiteshin, ishte vërtet tepër i rralë. Ato që e kanë pra tepër për zdreti, mund të ndihë më mirë se sa ato që e dëgjojnë në tjere. Ju faleminderit. Ata duke mbajtur në gjinë zjarën e dashurisë për tokën më, sa po mbrinin, në qovë se nuk do të ktheheshin pas, u e dini mirë se që i priste, do ndeshëshin me dyshimin e pandar, internimin, survejimin dhe burgosin. Është e dhimshme kjo, por ne nuk kemi pse ta fshehim të vërtetë. Unë, si bi e këti vëndi, pushkës e lahutës, historisa përbri penën e mendjen e ndritur të burrërisë, urtësisë e mençurisë shqiptare nëpërmjet fjalës së tyre. Intelektual të njohur të fushës së arsimit, historisë, kulturës, artit, gazetarisë e skenës shqiptare të arrirë në majat më të larta, kanë devrimin sot që fjalën e tyre ta shpreh ashtu si ato kanë ditur më së miri ta thonë. Dervishaqja, figurë pike natyrisht, por edhe tragjike. Ka pas dramë brenda, sepse iku nga një diktaturë dhe përfundoi në një tjetër. Dhe nuk ishte e lehtë me dalë me shkuar në festival Gjirokastrës. Nuk ka qenë e lehtë. Por gjenia ti, mendja ti, arriti që të përsaket edhe në atë formë regjime dhe në lej trashgim gjithë të korpus të kangve që sot kemi. Dervishaqja mrejt të parë ka, sepse është pjesë e rezistencës së luftës Kosovës kundër Serbisë. Kangët e Dervishaqës kanë frymëzuar lvizjet e 68, lvizjet e 81, dhe me kangë Dervishaqës kanë shkuë ushtarët e UÇK-s edhe kanë ndjekë në luftë. Dërë, Dervishaqja ka bëhet njohur, për fatë keqë historia Kosovës nuk ka qenë njohur Shqipëri, aqë sa duhet, dhe sa mëritër. E ka bëhet njohur realitetin e Kosovës edhe historinë e Kosovës. Une kam mësue për Kamerloshin, ose Kamersedin, për Ahmet Deli, për Murseli, për Shaban Polushën, jo nga universiteti që ku marrua, por nga Dervishaqja. Ai e ka transmetuar, dhe nuk e ka transmetuar me leksione të përzishme, por me kam, me qifteli, historinë e Kosovës, dhe na e kemë mësuar prej ti dhe e prej libave, të gjithit. Tre, Dervishaqja e ka rikonfirmua dhe afirmua muziken e vëriut, muziken e malësore, të tërçanit, të tërpojës, në përgjësi folklorin autokton, burimor, verjor. Dervishaqja ka sjell dhe ka afirmua kangën vërtet folklorike, po qytetare, të kulturume, zhvillume, që ne nga bëjke krenar në festivalin e Dijonit, Shqipëria ka marrë që dënë në artë. Dhe në theme të këti vërsimi, ka qenë fest ma dhe ka sot Shqipëria. Në theme të kësaj, ka qenë grupi Rëmbullit, ka nga bargjet dhe ritmet e balës së Mirushës. Collier d'or a été attribué à l'Albanie.
Ai kangën e kapuçave e ka çuar në festival Gjergasës. Kur e nisa para loj, mire dita si po të knoj. Të gjitha këto dëshmojnë që ai ka qenë një artist shumë, shumë i hollë. Artisti Halil Tetaj ka vlerësuar ndryshe monografin e Gashit. Mirë po, nuk duhet të dalë me një dilemë. Ashtë si përni mësuj mbarova. Më bërë se dërmi shacin e njeva që tha ashtë si përni mësuj marova. A është prej kongës dërvishit, apo prej varzjeve të një limosit? Mbarova, apo marova? Legenda. A janë legenda, dërvishacat e mëshën zirë? A janë njërës të zakonëshëm. Qështë shëndërmu në legenda? Legenda kryohet për drevojt, zonat, kushedrat. Legenda thotë, Kosova ishte ujë, të ura e shenjtë, është ura e fshajtë, jo e shenjtë. Dardani i bie me shpatë shkambit edhe e shalujtë të poshtë. Legenda thotë, në gjatë, zërë me prej urin me shpatë. Ashtë si që shkruhet këtu, dervish shaqja, apo si është në liber dhe si thot edhe i qëtëm të auke e tjerë, dervish shaqja. Ashtë qipni mostuj Marova, i cili në vetë vete pasqyron shumë kapituj të ngjarjeve vërtet dhenshme që ka ndodhë, por në bazë këti libri që kemi përpara sot, po e promovojmë, më dhonë janë disa figura që vërtet një ne i njohim, janë intelektual vërtet, të guximshëm, disa prej tyre janë edhe gjallë, e ndërta është për shembull Idris Zeqiraj. Autori Bajram Halil Gashi, librin A Shqipni mësuj Marova, ja ka kushtuar rapsodve shqiptar, Dervish Shaqa edhe Moshnenciri, si dhe grupit artistik kosovar. Bajram Gashi është lindur në Shënavlash në vitin 1926, kurse prindërit e ti janë me origjinë nga fshati Përgod i komunës së Istogut. Këtë libër të ndëruar, dëgjues, unë ja kam kushtuar familjeve të komunave të Istogut, Pejet dhe Deçanë, që unë i kam njohër nga afer si këto kamë me qindra në mbarë Kosovë, të cilat u persekutuan, u përndoqen, u keqfrajtuan, u dëbuan nga të rojnë të tyre vetëm se ishin shqiptarë. Individve të veçantë të këtyre komunat të cilat, edhe pse i kam njohër që në aksionin në fanë keqtarë të dimit ashpër 1955-56. U a kam kushtuar djelmosat Kosovë se emre pa dirësër bristë të faqe erdhe në shtetin armë, për të shkolluar, por ku përfunduan, letë pyesin Idris Zeqir. U a kam kushtuar atyre që me joshën për të shkruar Dervish Shaqës dhe Dëmus Meziri, që përmes këngëve të tyre, shpirtin, ndjenjat, emocionet dhe jetën ja kushtuan komet dhe Kosovës. U a kam kushtuar prindër dhe mi, që për një gjysëm shekulli u dojen dhe vdicen me sy hapur që nuk e pan Kosovën. Hajde mi ty ty da qitë, po këto da dhe ka mande. Hajde mi ty ty da qitë, po këto da dhe ka mande. Hajde më ka borë boli për njën, hajde mi do të ande. Nga të pranishmi që nuam disa prononcime lidur me librin si dhe me mbresat e pjesë marusve për periudën e jetës dhe veprës e dërvishit më shok në Shqipëri. Në Shqipëri jetonin të paktën në kohë të dërvishaqës 300.000 shqiptarë të nga trojët jashtë Shqipërisë londineze. Dërvishaqa vazhdon të jetën artistike dhe krimin e grupeve artistike në për zonat ku ishte ky komunitet i refugjatëve të hershme në ardheu në tyre në Shqipëri. Unë kërkova nga organet kompetente që Dërvishaqa e Dëmush Neziri
të bëjnë një kurse speciale pranë konservatorit të muzikës për ta perfekcionuar reglat muzikore që ishin qeftelia dhe sharkia, sepse këta ishin më shumë se sa rapsod popullor, ishin edhe organizator dhe si thosh frymëzues për këngën burimore, kryesisht variore. Mirë po u keq kuptova dhe në gjyqin tim, pas 4 vitesh, do të akuzosha se ka shprehur paknaqësi, ka shi trajtimit të kosovarëve, ndonë se ka kërkuar shkollimin në kushtet universitare të dëmësh në zirit dhe dërvish shaqës që tashmë kishin bushur të 60 vitet jetë. Për babajnë tam, kërë dorë në Shqipni, unë i këm pas 7 vjetë. Lavi madhë 3 vjetë ganja, i vogli 9 mujë. Në unë i ka pas 27 vjetë që i ke gru. Asë këm pas miqë, asë kërkon shpi, vesh në jemi kënë vetë mumë. Shpia të në urzu, babën të rej për ditë policia, api mytin tash rap tash, edhe erdhë koha me ikë për i vdekje, në kalon e treve me nonen, nona në ka rritë, në ka këshillu, sot jemi 50 antartë familjes për i babë, këmë i ka Kosova. Plus në Shqipni kom tre vlazën edhe dy motra. Jemi dashtun me ta, si kur këta si kom në Kosovë, si kur ata në Shqipni, qështë të që. E kem pas një babë mërkullushem, në ka bashku gjithve, si Shqipni, si neve, imi kon një. Ju keni qenë me siguri vogël kur ka shku dhe moshin në Shqipni. Po, 3 vjetë. A mund të flisni diçka si keni përjetu atë kohë, kur keni të gjumë avo? Po, e si përjetën një e kur rritët pa babë. 3 vjeqarë kom qenë, unë e vlau 9 mujë, edhe mu e 7 vjeqare. Nona vetën në neve. A ka qenë pështirë për nana të uaj? Ka qenë pështirë si për nonën, si për neve. Po, për rrethin? Po, dhe për rrethin ka qenë pështirë, po në dajti kem pasë, në kanë një mu dajte. Qështu? Sot u promovu një liber për dëmushin dhe dervishin. Qarë keni, se keni përjetu këte? Po, e mirë është shumë, dhe faleminderoj ato që është interesu me për më vu librin. E ka shumë sene, disa gabime i ka bon, kisha me thonë se dervishi dhe mushin nuk e nda qysë të fëmiri. E këtu shpesher si autort, si në shumë pika për ndajnë. Sa ta të pa ndamje në konë. Grupin e rëshbullit bile e ka formu dhe mushi, baba, 3 vjetë para se mu kysh dervishi në grupë. Ajo është edhe libra e dervishrasës që është shkruar, aty e kom gjetur, ne. Po nuk ka lidhje ajo, mua s'po pëlqen si po i ndajnë në veti shpesh si biseda, si në koncerte si shumë, apo din. Megjithatë është bërë mirë për një libër të tillë, çfarë keni për të thënë? Është bërë shumë e mirë dhe i dëshiroj punë të marr Bajram Gashit, edhe çdo atij që interesohet se në bazë të ty në libra mos më kon që ta njerëz si shkruajnë, neve na hub edhe historia, na hub vlefta, na hub krejt ato. Dimushin dhe demi një kompas, që gjallari kompas, e dërgjish një kompas ma shumë se hajë, se o konë i lukës, bile me thonë që ka njerë kompënu dhe në prajën dërgjishit. Për liber, për që të të sodi që promovum, nuk e në preg dhe gjana që janë shumë më rëndësi, për shamët për familjet e tyne, për vujtjet e tyne, shumë pak ka shkru aty, për vujtjet e tyne. Unë e di në nga dykë, shëqa e dimushit që kompas kërëshi atje, në natën ja kem prashit asaj arat në gjemëteri, natën ja kemi kor misrin, natën ja kemi kësit livadhet, edhe ja kemi që. Ato sa, asana shumë, një dukën të vogla më shqyqim parë, për janë shumë rëndësi. Mandena për drevishin, drevish shaqa që një odash më thonë të, kur në jetën e tine nuk i ka marë leka tina për me shku në dasëm, drevish shaqa. Ku ka, ku ke pas ti dasëm, ose unë e kemi shku të shpia, e kemi thonë më marë në dasëm, ku me marë të djallin, ka thonë po djallin basës. Unë e ndin dasëm, po qa dit kom jemi shitën me kosit ose me prashit dikun miser, që ma njera gatë ose një kosaq, edhe në dhijet këne i ndasëm. Që ashtu o paguaj, kur së pagu me lek? Ishte një promovim, besoj, një promovim i mirë, u munduam, shtu aqë sa në lejuan kushtet mundësi tona, që të jetë një promovim, sa do me modestin tonë. Shpresoj që ja kemi arritur, sa u përket të tre kolozve, unë nuk do shërët i ndajë, kryesisht dervishi dhe dëmushin rapsod. Po edhe Adem Rama, edhe si valtori mirë, po edhe si nacional demokrat, ishte gjithmonë me ta.
U munduam, kjo është një hap i mirë, besoj që autori e din që nuk është përmbyllë çdo gjë me këtë libër, por është një derë hapur e mirë dhe mundësi e mirë për librat në vijim. Shpresoj që kemi bërë diçka të mirë. Po ju nga ana e mediave, dini jeni kritikues, jeni kritikët më të mirë, jeni vlerësues më të mirë dhe e shihni se çka kemi mund të arrijmë dhe çka arritëm. Dervish Shasa dhe Demush Nziri kanë qenë dy këngëtarë, dy kolosh, cilët gjatë tanë jetës brezin e këtyne gjeneratave kanë frymëzue, edukue për historinë, kongën, vargun, jehun e kushtrimit, e cila edhe gjatë luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, për neve ka qenë burim frymëzimi. Unë jam Fatmira Mulliqi, mbesa Ademram Mulliqit nga Durrësi. Po, cilat janë kujtimet tuaja për këngëtarët, por edhe për Ademin, por edhe për të shoqën Ademit? Po, unë si fëmi jam rritur duke jetuar mes këtyre këngëtarëve, mes Dervishit dhe Demushit, cilët ishin pjesë e pandar e familjes tonë me babën, ku ne jetonim. Unë isha fëmi e vogël dhe mbaj mend që në dhomën ton të pritjes, e ashtu quheshin në Shqipëri, në dhomën e pritjes vinin gjithmonë shumë kosovarë, të cilët të detyruar ashtu si baba, Baca Demush dhe Dervishi kishin kaluar kufirin për arsye të ndryshme nga Serbi dhe kishin ardhur në Shqipëri dhe i bashkonte kjo dhomë e vogël pritje me hallet, me problemet e një jete të re aty ku ishin vendosur, por dhe midis melodis këngës Bacës Demush dhe Bacës Dervish. Ne jetojmë në Durrës, i lindun në Lukë tepër, i dalun në Shqipëri me 3 anar 64. E që moshe ishe këtu që dalun anë, kanë tërguar? 9 vjeqë e gjysë, 3 klasi kanë bo këtu. A ju kujtuat, a ju uftim? Po, shumë mirë. E ju keni uftuar me nanën? Me nanën, me vlajnë edhe me i motër. Ky libër që u promovu sot, ishte një fillim shumë i marë për historinë e emigrantëve shqiptarë që kanë shku, të kosovarë që kanë shku në Shqipëri. Sepse i ka hap një rrugë që kush të doj nga historianët mund të holumtoj, të shkruj për njerëzit si kanë jetu këtu, si kanë jetu atje, që regjimi, sepse nuk është çdo gjë e bardhë si që mund të thoj njerëzit që nuk e kanë jetu vetë. Për shembull, mua më bëj qefi se këtu në këtë pranë dim, unë e pava dhe Idrizin. Pa, i cili ka bëj 16 vjetë burg në Shqipëri, ju e dini. Atje kanë qenë pasaj në kampët për qëndrimit, se nuk ka Kosovarë që nuk e ka kalu i herë stajin e partisi që thojnë atje pashku po i vitë o 2 vjeta në kampët e rekrutimit. Ne kemi vazhdu shkollën e mesme, kemi hynë punë, kemi pas, ka qenë një ligjë që i trajton të emigrantët këshu, por gjithmonë të surverjur nga sigurimi shtetit. Kur jehon zeri i martirit, i Dervish Shaqës dhe Demush Nezirit, dhe emra lokës njën freski, njëllë hënë a shkelqësi, valët e vetit njën fuqi, njështë e larta krenarit. Ishtë ndëruar, ndoqët kronikën me rastin e promovimit të librit A Shqipni Mosthuj Marova, kushtuar Rapsodit Dervish Shaqa dhe grupit artistik Kosovari cili ka vepruar në Rashbull nga autori Bajram Gashi. Besoj se keni mbetur të knaqur. Miru pafshim në emision në ardhshëm me tema të reja.